një alergji shumë prekse. Tani më fal, nuk dua të ndalem shumë këtu se e di që je shumë sensitive në këtë pjesë, ama unë duhet ta them, duhet ta sjell në vëmendje publike një alergji. Po mirë bën që të thua, thjesht unë nuk dua të merrem shumë me se nuk më na bën mirë për mëngjesin. E kuptoj, jo, jo, vetëm për ta përmendur, sa për të parë pak klipin mbulim, ju lutem regjia, është një alergji që Maja ka realizuar me domthonë për vllajën e saj. Ja ka kushtuar vllajën. Ja ka kushtuar vllajën. Po se shkem duket? Apo po? Kjo është, a? Okej, kjo është. Dhe shumë, shumë, shumë e bukur, shumë prekte. Dhe në fakt, edhe herën e kaluar kur ishte Maja këtu në studio, e përmendë që ishte duke e përfunduar këngën. Ishte duke e përfunduar. Ashtu ka qenë. Po. Dhe si që ka qenë e vështirë për ta bërë të këngën? Shumë. Shumë e vështirë? Nuk... Okej, kthehemi në studio. Nuk do ta ngacmoj. Beatriz Zërin i ke prapë se smundesha. Tekstin për mbledhur, do me thënë goxha, ishte shumë heret për ta bërë në këtë këngë, po duhet të bëja një herë këtë, që të vazhdoja të rria, të mbaja punën time, ama së bëja do të këngë të reja pa bërë njëherë, në fakt duhet të bëja këtë këngë pas një viti, pas kësaj gjëje të keqe që në ndodhi, dhe e bëra, do të sakrifikuar, këshu janë, për të gjallë e për të vdekur duhet të sakrifikuar. E vërtet, e vërtet. Jo, nuk dua ta mbyllim kështu për bisedë, nuk dua fare ta mbyllim, sepse Maja sigurisht do sjellë edhe këngë tjetër, që është e bukur dhe ritmike, ha? Shumë, do me thënë, thash këtë me Rande me Irmën, që teksti Pandi Lashës mos të arroj të përshëndesim. Dhe, pas taj kam, shiko tani se si, po ma bërë mbarë vëllaj për këto gjëra, shpirti ti. Së shkollaj të të vinë këngët ty kaq shumë në një periudhë kohë të shkurtër. Gojake, po. Muam janë bërë mbarë dhe më vjetë. Këto janë, nuk janë aqë shumë populore këto që fola. Populore janë, po, jo jug, jo, janë pak më ndryshe. Janë si themi, si për të gjithë. Dhe, po, do keme edhe një këngë tjetër që është populore, populore. Edhe ajo ishte shumë e bukur. Do t'a lë kur të mbaroj që t'ja themi dhe asaj, sepse është, ta njësa po fillon, që ama do të nëzirë edhe atë në maraton.